Σκύφτεται λίγο, σκύφτεται λίγο, το όνομα σου. Πάρε τρούγι, ανασκευή, για τον εσύ. Σκύφτεται λίγο, το όνομα σου. Πάρε τρούγι, ανασκευή, για τον εσύ. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të dashur miq. Por pse më pëlqen kjo ente kaq shumë mua? Është e bukur shumë. Vjen e premtja më duket. Vjen e premtja. S'ta kam thënë. Ne s'ma ke thënë këtë. Ne zbresim në ditët që vrien 25. Bie kurba e javës, ë? Po si je more Jeffrey? E dua shumë personale këtë. Si ndihesh sot 61 vjeç? 60 vjeç. 60 vjeç. Je Jeffrey. 60 tani, hyre për 61 tani, la? Ja, jam 61. Po 61. Po si lanë. Çat si? Çat linë bënai. Më ka bërë një rvaki, kam bërë edhe 30 dhe 31-shin bashkë. S'më duroj. Ditlindja po. Ja do bësh edhe 61-shin prapë. Po jo, jo, jo. Po jo, jo. Shtyma. Si më numërojmë, nuk e di se. Ça ishte gjë më e bukur që shijove? Ë? Nuk u shpjegojnë. Morë shumë dhurata. Janë të brendshme të ta. Të dita të bënësh me i more, bre pace. Për ju më gjo, janë gëzimet të brendshme që nuk ledzohen. Ama, Jeffrey, se gja me bukur është, ti zvëndsove antarët e komitetit të ekspertve... Duhe shiko, ishi vendet vakante. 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 Zgjode personalitetit. Zgjode, po ka vajtur dhe mikja ime dhe shoqja ime fëminis. Mirakolla. Doktoresh Mirakolla. Po, shkëllqyre parë. Doktoresh, të urojmë suksese. A, shumë bukur. Ta shi do t'i marvesh i pari dhe këto. Se, nuk e që... Se, unë ja ujep janë në fatë. Da, po teme. Ani, u deklarua që 70% e... Tufës. Jo, jo, mutacionit britanik është evident në Shqipëri. Kishtë tre muaj, gori, s'ti kisha të e nëntë. Ti ma the, këshu me fjallë, po... Kemi dërzgua, kemi dërgua. Kur zbarkuan anglezët. Po, pra, bashkë me këpucët. Në 24. Nese, po kjo nuk nga pengon në fare, Gjefri, sepse kurba është, si që ke urdhruar ti, kurba po shkone të sëmës. Po s'ke parë gjatë, po, ma. Do shtrijet kurba, he? Gjefri, më përqeu jashtë zakonisht kjo deklarata që bëri Luli. Luli, Luli. Po s'qarohe, deklarata me 10 në ditat, ha? Jo, jo, kjo deklarata fundit të ta, unë do të nëzirë me kushtetut, me ligjë. Po, referendum dhe përëndum. Referendum, qoftë se nuk ma kalon parlamenti që vetëm 2 mandate kryeministër. Ha, që duan. Vetëm 2 mandate. Ne kemi 200 vjetë që e kemi bërë në Amerikë. Ti je dakord që vetëm 2 mandate të këtë miri u Amerikanë, këtur të këtë në Shqipëri. Tani e duat të sakë, sepse më përqeni mendimi pjekuri jyti, se ti nuk e kotë filozofikove moderne. Unë do të thosha që 2 janë pak, 3 janë shumë. Ashtu, e? Pra ndaj do të thosha, si u t'jalem 10 vjeqarë mandatin. A ti janë 10 vjetë. Sepse këta në fund të mandatit të dytë... 10 vjetë apo 10 vetë? O, bon, do më të gjosh. Në fund të mandatit të dytë, këta lënë shumë... Gjera pambaruar. E kupton? Dhe duhet një 2 vjetë qarë. Edhe i thua, tash i 2 vjetë, i bërni dhe këta, op, dhe... E kuptova, djotere. Do të dëgjojmë qik Lulin dhe pasaj do t'japim këshilë. Në rebu, do. Dëgjojmë qik, sa bukur e tha. Shqiptarë që se kupton të që mu ju the, ka pasur 8 vite dhe nuk realizoj do të asë një premtim. Por nuk i realizove do të për 8 vite, që kërkon? Daj dhe zotimi im, daj ushë është që qose si mbaj angazhimet e planit tim, që jo kam prezentuar gjatë gjithë janarit dhe shkurtit, nuk do të kërkoj një mandat dytë. Nësa kryeministri do të ketë vetëm 2 mandatë. Në qofë se e mbështesi këtë propozim, jeni të sigurt që edhe nëse parlamenti jashtë nuk e miraton, unë do të vi tek ju me referendum për të bërë të mundur konfizimin e pushtetit të kryeministrit me jo më shumë se 2 mandatë. Pushtet ka pasur më shumë se çdo kush pas Enver Hoxhës, s'ka realizuar asnjë premtim. Jeffrey, tani... Jo. A? Dhe të japim... 2 mandate, edhe ato 2 vjetët nga mua, e 10. Po, dhe të japim tani për këto zgjedhje e këtija? Po, në 25 goni. Lulit. 25 goni e kemi lënë dhe... Lulit. Kujt lulit? Duroj një... O, Jeffrey, por ne do vend votojmë në momentet e fundit... Do votosh ti, unë do të rinë e dera, goni, unë me lehoj, të jam Amerikanë. Si shtetë, votoj me 2 pasaporta. Jam Amerikanë. Jeffrey, tregoje... Të rije, unë të letë duar të këtej, për që jam mirë. Pse, ke frikë për rinë e duar, e? Qa të duar? Ja, ja, kam përqeo shumë në kavaj, si u prit në kavaj, ore, Jeffrey. A, pe, mu.
Gjefri, se si kishin vena as tribune. Çfarë studi? Pse ç'a bëri? Nuk i kishin vena te podiumin, ku ti i jepin në makinë. Ama mos ia fut kot. Ama tani kot, Gjefri. Zuam ata. Jepin me makinës. Po, e thanë erdhi mekanikë. Ja, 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 distanca sociale, shikoj. A, shem në këtëbyshit kjo? Opa! Këtë të makinë dhe qëtë kjo? Pe? Po, ati mbi makinë ikën, Rama? Po, ipën mbi makinë ikën? Po, ipën, se e shikon nga poshtë. Aaaa! E kuptova. Dhe ta punë apë një apë? Shko sa plani bukur, është? Janë si shtatore? Sa shi qa plani, a i qelia, shko... Mu si shtatore, shko do jetë fotografia, mendoj unë, e fushatës. Jo, mu këtë mund të avendë... Kjo do jetë fotografia fushatës, Gjefri? Thoj, lërin porosi të avendë me shku, mësa të vendin ku eshë atje, atje do biret. Bej skulptura. Gjefri, mira, të tani, shko. Thuaj qëfar të duash. Mua, më përqen që është kryoj atmosfera festive dhe shumë demokratike e një ndeshje e Gjefri. Po duro... Si futbol, mo si futbol, po hale zetë mo kur është... Në zemë jam, mo... Jo, jo, po kam verë kur konceptohet si futbol. A shumë... Do bëjmë golla... Golla... Penalti... Spektakel, korne... Champions Liga... Edhe këta të lëse i su futën... Bërë në ekip dhe këta... Bërë në ekip, mor... Me duke se është sistem këshu goni... Do ndeshen këta të dy... Kur shfiton nga këta... Jo, jo, jo... Do bëjmë golla dhe ne thanë këta... E... Aje di shumë mirë që goli i 25 prillit nuk është goli LSI-s, po është goli i popullit shqiptar. Është i popullit 2 marsit. Është një gol që nuk bëhet as offside, as me penalti, as me arbitër të blerë dhe as me stadium bosh. Por është një gol që do të bëhet nga porta në port, që ti nuk ke për ta kuptuar kur Edi Rama, sepse socialistët janë ata që do të bëjnë golin më të madhë që s'ta ka bërë asë kusht një të në tënde. Po, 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 mërë, Gjefri. Gjefri. Qërë taktike. Qërë taktike, po nga porta në port, mërë, Gjefri. Do me thënë, në qofë se do i kuj rejë, trajnjeri komptarës. Po, reja. Reja, në e kemë. Po? Gati programën. Që programën? Do me thënë, skemat. Jo, më e ka, po, skema e këtyre do përdoret nga komptarja më mrapa, po ku do futet kuj që do haj golin? Dhe s'do të ndjejta. S'do të ndjejta. S'do të shita është gollë e mos në... Ka iku në Vlorë, aji. Edhe? Ka iku në Vlorë dhe nuk e ndjenë. Se kjo ka folë në Tirana, aji ishtë në Vlorë, nuk e ndjenë njësoj. E, po... Pse kështë vatë në Vlorë, aji? Po, pëse një? Ka gjetur i lirë meta. Të vërtetin, Oreo, Gjefri. Të vërtetin? Po. Po, sepse kjo i lirë meta, që është presenës që nga i vërtet kjo. Plus, edhe për ata që janë të lënduar me një familje të shpërbërë tani më LSI-n, ne kemi Ilir Metën e vërtet këtu. Kush është? Ja, kush. Se dhe Ilir Meta i Tiranës, Meta i e ka, po thot Meta. Kjo është Ilir Metaj. Natyrisht, kjo është një shaka që është më shumë se gjysma të vërtetës. Meta është kjo djali? Është. Iga, i vetë më asar pari, se është. Qa nga ndjerë shumë? E krason këtë me Ilir Metën e vërtet. Ajdo, e... Kush është i vërtet? Jo, mundi në nëzirë që i kë Ilir Metën e vërtet? Ka të krasuar, Gjefri? Jo, ajde gjemë t'i pare të përbashkë këta. Ha? Ti shikosh një pare punës të flokët. Maskën po se po, dhe maskën njësoj... Me ke krason, o... Edhe tamam, tamam... Të pashdje, mos u merë me këshu vogërësire. E ka dhe Nikol Lesi. Edi Rama dhe të kuptosh i Ilir Meta është nga skrapari? Pak e rekim i thënë, treken që gloni, kolojnë skrapar për mele. Qështë ti? Golla për të më port. Po qarë? Vesh se ama më përkjeo shumë. Bidëm ti është një upi. Më përkjeo shumë dhe disa bukure tha atë, Gjefri. Këtë? Mos të marim për shaka njerëzit, se prerja e dorës nuk është tjeshtë metaforë. Të të presi vërtet, o Gjefri, se ti e mërë si fërë shpërcenim. Ajde të votosh. Po, unë përndaj të tash, ajde të votosh. Po, ti nuk e vjedhë votën, ajde. Ti e votën e ke demokratike, ti amerikanë. Ore, unë më njitë të konë. Ha? Më vete për të hedhën më njitë. E me prapë me vete? Ja, digjoj, qikë, se këtu ka të drejtë më përqenë. E kam futur demokraci në intubim. I kam futur lirit ekonomike në intubim. Vota e lirë e gjishtëve të parëve të Shqipëris
do t'i nxjerrni ai ndubimit. Ilirmeta ka vetëm një thirrje, keni respekt për votën tuaj. Dhe pastaj nuk mos e mendoni dhe kaq metaforike atë prerjen e dorës. Në kohët e lashta kur s'kishte drejtësi çfarë bëheshe, atyre që vinin nuk pritesh dorë apo që ta merrte vesh gjithë mileti. 25 prilli është dita e rezimit të demokracisë dhe do të jetë një fest e madhe e demokracisë. Shpresoj gjithë shqiptarët bashkohen në këtë fest, po kush kërkon të prishë festën, nuk do të ketë askush keqardhje që do të bëhet kurbani kësaj feste. Unë të vi të votoj me ty. Unë çfarë kërcënimi kishte ky? Hajde. Po Gjefri, do bëhet kurbani kësaj feste, kurbani nuk është prerë dore. Që festa me madhe që bëhet në të mundë? Da kur dhe të bëjë kurbani kësaj feste? Për kë e ka, kë kërcenon? Ha? Qa thua, mëllë? Ja, e kuptona i kje ka pratë, ha? Po kjo, e mbam fjallën kur thotë? Të... Gregori, është e trekenqit, skrapare është se për me. Tani, do të dishti se sa është në mbajtje fjallë e kjo presidenti? Shio. Logjike, Ilirmeta. Dëgjoj vetëmonë, dëgjoj. Po të shikoni të gjitha premtimet që bën Ilirmeta me ultimatum janë të bindura që nuk ndodhin. Ilirmeta, tha jo president. A, tha për burin e vetë, tha për burin, jo për presidentin. Po si ke ndarë të dy gjera? Jo. O, u të shi, gjoni, gjoni. Gjefri, para veç të gjitha gjërave, këshillave, që ne japim lani i duar, është që të mos ndani, nga vetja sidomos, në këtë sezon, përdorimin e vitamina C500. Në këto ditë të vështira pandemie, ajo që nevojitet më shumë për t'i bërë ballë koronavirusit është imuniteti. Për të gjitha grup moshat, vjen pra vitamina C me zinc, selen dhe D3, direkt e paketuar me bustina likuide, që mund të pijet lehtësisht dhe shumë e shijshme. Duhet të kuptoni që nuk duhet të mungoj në familje tuaj, sidomos tani gjatë sezonit pranverës, sepse ndihmon kundër alergjive stinore. A? Bëheni pjesë të familjes tuaj, përdoreni dhe patjetër do të shikoni vetit e shkëlqyera që ka. Atëherë, shkëputemi për pak momente publicitet dhe ritakojemi sërish në pjesën tjetër. Jeffrey. Të mos e ke quar dje bananet në nëna dritë dhe i ke thënë, i ke nga gjeva. I qova Bana King, Jeffrey. Banane, mo. Po Bana King, pra. Banane, po Bana King. Qova Bana King. Po pra, si vetë emri. Bana King. Faleminderit për mbështetjen që i bën Fake Off. Jeffrey, gjithmonë në momentet e falinderimit që bëjmë për Bana King, unë tregjë vëmëndjen dhe në këtë rast gjithë politikës shqiptare të jenë më të kujdesshëm në fjalorin e tyre, në sharjet e ndërsjelta, sepse sa po vjen edhe është ndezur më shpesh se ç'duhet. Është ndezur më, do më thonë... Motorat. Sepse është ajo shprehje që thot populli, me këtë erë që po frynë... Ah, që parë kam... Po s'jemi në muaj pranvere. E di pse, Gjefri? E vajtën dhe u transmituan këto që filloi, që bëri i madhi dje me këta që u hyrën me radhë, a i dhe ky dhe kjo më të tash? Që kërbëndo të krasime. Krasime. Që duash? Pan, nuk duash. I thash, jo. Imagino për shumë me fjala si kur ti ishe një kandidat i opozitës. Për deputeto Gjefri dhe të vendoste me një fytyrë në një tjetre, qa do merte nga ty për të treguar? Se është ajo, se... Mua ka qarë mirë, për nga ty që... Më kam palë në gënë laka. Ajde, Gjefri tani, më të gjo mua, i thani dhe Dashit. Dashit. Që? I thani, që mendimi ke, shko që përgjigje. Dashit nuk i dha përgjigje për shumë. Jo, ma, ja, po unë e... Dashit i ka falë dhe Dashit. Dashit i ka thunë përgjigje për shumë. Unë ja ti palë zër, unë ja drejgjë të re, ja do të jo, që ma bjë. Jo, nuk duk si kur nuk denjove të përgjigje. Absolutisht, po që denjoj, pash për të përgjigje, është kryeministri i Shqipërisë ai, ma, e kuptat që turpi është. Po shqiptarë duhet që kutë që i flokët sotër.
Pallë... Po, shiko, se ti the që unë kam pallën te, për vete. Pa i tha që ti këthe përgjiu në ati pallës, edhe qëndrimi që mbajti ky më pëlqeu, se ky më ashtu foli për gritadumën. Dëgjoj çfarë tha për gritadumën. O mundi vendosen çik, dëgjoj, dëgjoj se ishte shumë rënd ishte. Me kë fiton Gavaja? Edhe gridare, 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 o. Mund të fitot shumë për një femër, kushdo qoftë ajo, mund të fitet ajo. Thuaj një çik edhe. Thuaj ti, dëgjoj mua hiqi pantallonat vish para poturre, mos i lësh kështu fjalët. Po mirë. Por e për veten e tij se. Por pa kujdesi, apo? Ha? Pa kujdesi. Ha, pa kujdesi. Po kush të lënë pa kujdesi? Tak status babaxhike. Çerta. Presidenti, se vetë ai. E dënoj me ashpërsi dhunë verbale dhe linçimin publik të papranueshëm për traditë shqiptare dhe çdo shoqëri demokratike të bërë ndaj zonjës. Njerëz i nënë një fëmijë të mitur. Grida Duma. Asnjëri politike nuk mund të jap të drejtë revanshit të rrugëçërisë për më tepër ku këto sulme të papranueshme për moral njerëzor dhe etik institucionale konsumohen nga personat e veshur me autoritetin e shtetit. Tani duhet t'i kërkoj falje ky. Të treqim mbrapsht fjalët e rrbullizuara ajo. Thonë që ka qartë gjithë natën. Jo, shumë. Ka qarë, nëse... Në mame ka lënë... Rëndi tha ato. E ka lënë duar, o... Ha? E ka lënë duar. E kur bërja të që... Le lësis në vend të Monikës e di që anëzori, apo jo? Një fidxan kafeje. E para Elbasani, e Parti Socialiste, e para Elbasani të lësis. Me arsimin apo me fidxani? Folio, folin, që këtë thuaj. Do t'ka thuaj. Ndodhi një gjë për shumë, një fjalla. Ky që e shanë metën, kanë qenë verisur bashkë. Normal, jo. Po çfarë nuk i tha Meta këti para se të bënin qeverisë përbashkët dhe ky, ç'a nuk i thanë? Po thanë ata. Kur thanë ati që të shkel me këmbë nga ato, ç'a shkel me këmbë? Po, është ajo. E hita gje me një gazetar, ishte këtu tek ne, tek Spotlight, tek Albano Dushi. Dhe i tha Gondukës, dëgjoj, ti më saktë se më thua që shkose shtëpi Fagroni. Adroni ky. Tash nuk cënohet më besimi i zotit Duka. Cënohet besimi i demokratëve të Sali Berisha. Pse na ke ofendë, na ke mashtruar ne ti kaq vjet? Duka e krimit 4 vjet në parlament. Ç'a të besoj unë? Tash të besoj Sali Berishën. Se besoj do të mos, sepse e kam fakt. E kam fakt të krym që e ka kalu stadin zotëria. Apo jo do flasim. Dhe këtu nuk e kam të rasti kom, të lutem. Nuk e kam me, nuk e kam personalisht. E kam me që se e kam përballë. Tu e kam të fakt. Po si ti apo ti mund të kam përballë të marrë. Marrë marmur. Po si ti apo bëjmë ti e dramës që i qet Ilir Medhën edhe nuk le gjë pa thon për te. Ndërkohë që kanë qeverisë bash, edhe përpara se qeverisin bash, Ilir Meta i tha ati, ti je njëri pa skrupull, pa turp, pa dinë, pa i mohë, që ke akuzu babën tatë për fëmin tatë, edhe i ka për diu e mori dhe bon që vrisë e bashkë. Këso ti bje prapë, po unë dhikë në tyë. Jo mërë jo, të mora si shembul. Po përse të të mora mu vëlla, mërë të e që... Ata marrë i tjetër. Ato lujë ku mërë në Shqipnin, se ato lujë nuk e lujë... Marë mu një ka krymë madhin. Me këtë tas po të themë unë që unë hera fundë s'kandidoj më ku. Edhe mirë dukë. Qiko edhe Basha ka thënë në herën në fundit, po vetëm po si mbajti premtime. Unë s'kom rejtë asë kene dhe tjive. Se Basha ka rejtë? Jo, thash për vetë. Oke, në rejtë. E, gledur ishte, ha? Tani ti themi gjera si qanë o Gjefri? Jo, jo, jo. Ha? La, pagoj. Normale, thasë. Dizuton tani, mu më tha njerë flasë. E themë. Edhe kjo është mëse vërtet, ja kjo është politika. Pra ndaj thonë që politika është... është një... është... Mnesja, se që është e kupton në qafë pas veten. Po. Kupton? Rrugët e Evropës i kemi parë këto, si politika. Po, tani që ti kuptosh se shumë njerëz edhe unë e ti pa dashur ram në rrjetin e këtyre provokimeve, kryesisht të medias apo të opozitës, se ato që bëri Rama, ajo spektakël më. Stand-up komedi që nuk ka aktor humori me humorin më të zi të mundshëm që ta realizoj atë spektakël. Si shpërndajnë e tërë kamerë. Po, si kur i vërtet ishe një botë magjike, prala, sa bukur me fjallë. Po, shiko, në përgjësi kur i fletë publikut, nuk do të këthesh bythën. Apo jo? Këto arenat e mbëdha e kanë këtë të metë. Dikur do të këthesh bythën, e? Normal. Po, shiko, e justifikimin që bën këtë Tigri Tiranës. Shikoni zgjedhjet në Amerikë, edhe sigurisht edhe Biden i bënte batuta me Trumpin, edhe Trumpi bënte batuta me Bidenin, po ajo që është interesante është se si secili prej këtyre personazheve u peshkua më njëherë me një batutë. Pra njerëz që s'kan propozuar një ligj, njerëz që s'kan propozuar një iniciativë, krejt pa pritur, dolën televizor dhe u aktivizuan
më falë për shprehen, po vetëm për të ndënjurat e tyre. Me sa duket batuta ja paska qëlluar, se në qofë se një është më shumë se rinë kafe, edhe në për lokale, e në për mejhane, se sa në parlament, se një është më shumë për faktin që Kunati dhe Dhëndri të vë për para, dhe që gruaja së të voton, po kjo nuk është problemi Edi Ramës, kjo është problemi atyre që qartazi ju dojë gjimiza në nënkësull, dhe që qartazi janë shakaja e kësaj fushate. Po batuta nuk është për të fyrdik, është për të ilustruar diçka. Sa buër, batuta nuk është për të fyrdik, është për të ilustruar. Për shumë, po të them unë ty, o hunder. Bravo, më ke ilustruar që ti. Se më fërë pa ilustruar si. Pa Gjefri, ajo vajza nga Shkodra, që e mori në telefon Edi Rama dhe i tha, unë dua tha që këtë 4 vjetë e kam seriozisht, po dua tha që partia të marri fytyrën të ndë, dhe jo ti fytyrën e partisë. Po, pra. I tha, për shumë u bifjala unë. Unë jam shumë i lumtur që Partia Socialiste të marrë fytyrën. Para apo pas grimit? Mund të më sqarosh? Tu do jemi. Kur të vitë të thotë Edi Rama aty, të dua fytyrën për PS-n. Do të përdorësh ai poshtë, po ti më the që duro deri 25 prit, tani nga dro dhe që ne me PS-n, e kuptova. Ha? E nëzore të fshetën, e nëzore. Gjash Kris me Lulli, do të gjash Kris me Lulli. Pra, si me ndonë ti, si do këdhjet Partia Socialiste datë 26? Grua apo burë? Mashkull, sa? Mashkull, dhe? Ja, dhe gjojnë që këse dërgova Sonik. E, tha? Pjesë qytetarë, ja, shikojnë. Edi Rama ka thënë që partia do të bëhet si ju, jo ju si partia. Tani pytja është, si do të gdhjet mëngjesin e 26 prillit Partia Socialiste? Femër apo mashkull? Kemi me femëna me mashkull, da. Partia o parti. Po kërë bashkjaku pra më duke se tha që është femër, dhe. Sa femën? Femën është keqë, ma mirë mashkull. Po pëse keqë femër, më? Ja, femën është keqë. Burri quhet burë. Si thuti? Po dhe femër gjithë femër? Ja, ja. Burri është burë. Ne imi nga zonat e Veriut, Veriut thot burri është burë. E gru janë gru. Burri ama masivër e grës. Femër mashkull? Unë them do fitoj, se si ke për ti unë them. Do fitoj, e? Po. Ti ke gjithë një socialist. Edhe ke gjithë një ish komunist, edhe një pensionist. A kupte? Qa pret nga neve, këto përgjithë dhe pret nga neve, se neve... Po në qofë se unë pjusë demokrat, demokrati do flasër për demokrati. A, qare. Partia Socialiste nuk mundet të hecim më dot. Nuk hecim do përfarë, jo, a? Jo, absolutisht ish fare. Po, pa t'gjove që ta kryeministri? Dhe nuk e di unë, kryeministri po të madhe lafen, po? Për të gjithë, atëherë e kishtë të meritume, kurse i është i lafe s'ka malë. Si do të gdhjet Partia Socialiste më gjesin e 26 prillit? Do të gdhjet femër, apo do të gdhjet mashkull? Ha, pjede me vëndë kjo, si unë e vlora, po, mashkull. Do të gdhjet mashkull? Pa. Ka një arsye? Ka shumë. Sepse, si t'ja them unë, ja po të njësë nga Likja, që është në presidencë. Po? Likja, me ndonë se do marrë pushtet. Po, unë abidem që një president bëj rolin e opozitës, edhe mendimi im është ai kryetari i opozitës sot aktual. Le Luli, se Luli është kukull, po. Është kukull, a? Për mua është kukull. Tha Edi Rama që partia ta do bëhet si ju, jo ju si partia. Edi Rama, atë që ka bërë Edi Rama këtu, si ka bërë, e bëri atë këtu mbi kalimin te Zoguzi e prishën. Kjo e prishën, po. E prishën. Që ajo ishte me trafikin e prishën ata. Kam që vet, sepse ky pallati është i Lulit, këtu për balltyr. Parti, a? Ky këtu. E kuptoj. Është i Lulit. Prandaj Edi Rama mos ta vras më se ne do ka për ta marr prap. Partia Socialiste, si do të gdhjet mëngjesin e 26 prillit? Femër apo mashkull? Kemi zgjedhjet. Si det gdhjet në dash për mës, dash nol. Dash nol, ha? Po si është më mirë? Po për mës. Po them se do fitoj. Aty do të jesh femër apo mashkull, nuk ka rëndësie. Nuk ka rëndësie, rëndësia ka të fitoj thonë juve. Partia Socialiste nuk bën hiç or djali mirë. Nuk bën, ha? Jo, nuk bën për ne. S'na bëri kur gjesë, nuk bën. Në lanë shkretë të tirë, as pensionës ngriti, as gjë, në lanë të varëpër. Në mori, në garantoj ato ulljet e çmimeve, nuk e mbajti lafin, ne jemi të zgënjyer nga... Edi Rama thot mandati tretë është për ju, thot, jo për mua. Jo, për është për gjepin e vetë që të vjedhë sa më shumë.
Po gjo mor vla, a je bën për vetët vetë, për kompaninë vetë, për drogat gjitë vetë. Partia Socialiste, si do të gdhijet mëngjesin e 26 prillit, femër apo mashkull, kemi zgjedhjet? 17 maj. Si do të gdhijet Partia Socialiste mëngjesin e 26 prillit? O, shumë mirë. Mirë, e? O, mirë parë, rrëpët e dirama. Ha, jo. E mua më përqeo shumë jo. Ajo 17 maj. 17 maj? Sa do gdhijet ta, 17 maj qëfar është? Ngjyra, ngjyra. Jo, jo. Shumë ma ishtë ju takua Rama me Bashën, mërë ti, Gjefri. Për është dhe festa më... Oh. Mesajin që do gdhijet koalicion. Nise 6 prill është koalicion. Është një koalicion i madhi i PD-s me PS-s, me PS-n. Edhe festën të shtymë për në maj pas. Doja, po përndaj i bën baba Gjika këto se do t'ja fusin LSI-s. Po bëjnë bashkë, ta nëjë gjoja se kur ashtu kupton, jo që këti ka do t'i ka punë edhe në fund fare është e prerë kjo, është e mbaruar. Qeroj, baba Gjika. 2 vjetë do jetë kryeminister Edi Rama të bëj 10 vjeqarin, po? Asaj 2 vjetë do jetë Luli. Dhe 2 mandatet të tjera, përse i do jetë Luli. Ha? Qa formule të dash, të shkilqyër? Tha Luli që unë nuk do lejoj më shumë se 2 mandate? Po. Po ato 2 vjetë që do bëj me Ramën, nuk i quen. Nuk quen, se quet bashkëverisje, ja koalicion, po. Po pastaj, ha? Pastaj thotë Ramën, si platform, mirë, mirë, mirë. Po këto që flasin për njëri tjetërin që thonë, shu, apo? Kush flet? Që shajnë njëri tjetërin. O ti... Pëllere, ato... Ha? Apo të është janë publicitete. I bëjnë publicitet njëri tjetërit. Publicitet. Po shumë bukatere publicitet edhe. Bën edhe. Publicitet. Publicitet. Gjefri. Po? Ke ankth? Ankth? E. Mos më pyetë. Më ndih nga do që shkoj. Baj më tërën, ka qina i doktori Adem Hargji. E. Ishtë doktori seksi. A i thoshte që hani sa më shumë qokolata, se në zitë knajsin, në dëshirën, në zitë dëshirën. Hani qokolata, po. Edhe në çdo kohë, me fjalë të nxjerrë, po thotë se ti po i thon jam me çokoladë në punë. Tani thua çka ke aty në punë, thua kam ngrënë çokoladë. Më shkruaj të ndosh. Se ti të nxjerr kuptoa apo jo? Kurse për anktin. Dëgjoj këtë shokun tënd në gusht, se dëgjoj çik dëgjoj. Pyetë pak doktor Piperon kur të vi këtu tha se sapo e la emisionin. Të bësh seks më shumë shpëton nga Covidi, është një arsye për të shpëtuar, të ndihmon. Unë besoj që është një arsye më shumë për të hequr ankthin, për të hequr stresin. Pra në opinionin tim të ndihmon shumë. Të ndihmon shumë. Po me kusht që të ngrihet apo të ngrihet. Po të dëshira do thua. Dëshira. Nuk mjafton dëshira. Doktorët janë të pacit. Ka dhe më keqë, unë. Gjeta një burë në shkallën time, më bremë kërë bashkën e shpi, qarë ke, tha, s'me një qasë gruaja në krevatë, pse i tha shumë, kërkom përgjigje në tamponit. Mirë, mos ishë negativ, ta nuk më futë. Mirë, pra të drejtë. Për ditë do bëj tamponit. Për ditë ja kërën tamponit? Për ditë ja do të fresë. Mos ja do tampon kinez. Ta ne ka qenë në sikletë. Ha? Gjeni. A më tani, mbyllë ti për sot, mbyllë. Mbyllë pra, se ti e mbyllë bukur dhe... Në regull, kjo... Se kështu thamë për ty dje. E mbyllë i bukur? Një humorist i dashur dhe shumë i ëmbël. Dhe tani, jo, që ti e humorist i dashur, po ti është i ëmbël, ti o Gjefri... Me mbëlsinë që karakterizonë... Ashtë si puna asaj, po, si puna ati djali që kishte nusen edhe maman. Edhe i tha, ty nuse i tha të kam si sheqeri, kurse ty mama tha të kam si kripa. U prek, mama e shkret. Mua këtu të filloj të lëtonte, i vajti djali, se u gëzua nusë, a sheqeri. No, i tha, po shkejmë i mama, tha. Po sheqeri nuk përdoret në çdo gjë, tha. Kurse kripën pa krip nuk bën dot asnjë gjë. Ha? E këtë mbërësit të kripur. Po mbyllim për sot edhe fake offin, miru pafshim, nesër. Ditë e premte, ditë bukur, ditë... Dhe e atër, natë e mirë. Miru pafshim.